Po filloj me një koment të shkurtër rreth asaj ide se gjyqi ligji duhet të çohet në gjykatën kushtetuese, se do të çohet në gjykatën kushtetuese. Në zgjedhjen nacionale, subjektet politike garojnë me platforma dhe program, dhe pastaj pasi të fitojnë zgjedhjet, qeveria, partia politike që fiton zgjedhjet përmes qeverisë mundohet me i shty ato proteste të cilat i ka premtu elektoratit. Për shembull, nëse ne themi se në milioni është forcimi i ushtrisë, duhet pastaj përmes legjislacionit me forcë ushtri. Domethënë, kjo është prerogativë e qeverisë, ligjvënia. Përgatitja e ligjeve. Me thonë që për mu ligje është lejtë veç kur të më thotë gjykata kushtetuse, është me pretendu që qeveria vërtet është gjykata kushtetuse, jo qeveria vendit. Është ka bëmë. Janë rolet e ndara, qeveria i trafëtën ligjet, gjykata kushtetuse e rrungë kushtetuse. Nuk është qeveri, nuk është qeveri paralele. Nesër, keni me përfundu, të thonë, unë e vinë punë në ratet, vënë gjykata, qëse gjykata kushtetuse më thotë marë ratet. Unë e ullë në karigen e tret, vënë qëse gjykata kushtetuse më thotë mullë në karigen e tret. Nuk bën me vesh gjykatën kushtetuese me kompetenca të cilat nuk i takoj. Sot gjykata kushtetuese po vendos se sa do të më qenë koeficienti. Nëse thotë jo buxheti do të më qenë çkaç. Do të më ditë ku fillon dhe ku përfundon mandati dhe kompetenca të gjykatës kushtetuese. Nuk mund gjykata kushtetuese më vendos sa është paga sa vendos kryeministri. Do të më bëjë qeverinë, ja, me dalë me kërku vota tek qytetarë se gjykatë kushtetuese, tani me thonë, unë e caktoj pagën e deputetit, unë e caktoj pagën e... I unë e vendosi, a kam i pas KPM-ja 7 antar, apo 11 antar. Qeveria vendosë, kuvendi e vëton, ose e ndryshon përmes procedurave interne.